Rruga që të qënë të familja Gela në fshatin Mihalic është zore kalueshme. Kjo pasi që të pak janë ata që i vizitojnë banorët e kësaj shtëpie. Ender këta të rallë është Begjeti, fqiu i afërt i Gelajve. Ky bile kuptohet goxha mirë me katër femrat e kësaj shtëpie që kanë probleme mendore. E po thot se ato ka nevojë urgjente për përkujdesje, sidomos pas vdekjes së kryefamiliarit Nezirit. Sa ko ai u interesu për bukë, për hapur, për pi. Ta s'ku që jefshem, që e pe edhe vetë që shke gjenë, ja. Kjo katastrofë. E vajzat e të ndjeri që ndroj jetë me 24 djetor të vitit që shkoj, nuk janë të vëdishme për këta. Ja, ja se dhe kjo. Dhe kjo. Ju a? Në stidës. E mungesa që jatë ju la prapa janë të mdha. Por i gatshëm të kujdeset për motrat dhe të amën po shprehet djali Fidaimi, që tash me 34 vjetët e ti është krye familjari Gelajve. Muve që të me kam me mundësu e që të invalidurën e nuk kam, s'kam nevoj me qua të kërkën. Së më bona i dare bëdhë me të ve. Edhe rënëvi në stima mirë. Mirë po dilema për këtë ka një ja fërmi ti. Që nuk shë mujt me besu që mundet më kujdesi, jo Fidaimi, po asë kërsh për pos institucionet që mundën më kujdes për ta, se si një person së mundët më kujdes o fështira, ta më kujdes me ta. Ky së bashku me një fqin tjetër u munduan që edhe gjatë kosa ekipi i klanit që ndroj në Mihalic të vushtris, ta bindin atë që të lejojnë vendosin e familjarëve në një institucion me përkujdesje shëndetësore. Në që se vazhdo në kështu me ta, gjithë të skime pas kërështi kërpore, heqis. Për pjekjet të tila, po thonë se po bëjnë edhe në qendrën për punë sociale në vushtri. Gjitha procedurat që kanë bënë me drejtorin shëndetësor për kujdesje sociale për këtë çështje me qendrën për punë sociale janë përfunduar dhe derisa të miret vendimi i gjykatës themelore në vushtre rastin mbetet këtë gjendje si është. Vonesat për vendosjen e kësaj familje nën përkujdesje sipas klinakut kanë ardhur shkaku i kërcënimeve të të ndjerit 85 vjeçar, i cili nuk pranonte transferimin e anëtarëve të familjes së tij në një vend më të sigurt. Klan Kosova merr vesh se ky rast është në gjykatën themelore të Mitrovicës Dega në Vushtri dhe brenda muajit janar pritet të merren veprime konkrete për heqjen e zotësisë së veprimit të katër anëtarëve të familjes Gela dhe si të tilla ato marrin statusin e njerëzve të pavë që u duhet trajtim special.